Kreu i grupit parlamentar të PD Gesmend Bardhi publikoi shkrimin në një reviste gjermane që sipas deputetit demokrat ngre shqetësime për koncesionin e dhënë në portin e Durrësit nga Belinda Balluku dhe Edi Rama, të një kompani kroate me lidhje të dyshimta në Ekuador. Bardhi sjell shkrimin e plot të revistës gjermane Focus. Në artikull revista shkruan se qeveria shqiptare është në qendër të vëmendjes mbi zhvillimet e fundit rreth portit të Durrësit, që kanë trazuar si investitorët ashtu edhe vëzhguesit. Revista sjell konfliktin e kompanisë gjermane EMS që kishte koncesionin e kalatën lindore të portit të Durrësit me qeverinë shqiptare, kur ju komunikua zhvendosja e portit tregtar në Port Romano. Sipas revistës gjermane, në vitin 2024, EMS u tërhoq nga projekti për të zhvendosur në Port Romano dhe shiti koncesionin për vetëm 13 milion euro te kompania kroate Skapa DOO, e drejtuar nga Filip Rogosic. Tranzicioni, thot media gjermane, nuk përfundoi pa probleme, pasi gjatë kësaj periudhe shpërtheu katastrofa eksportit të materialeve të dyshuara toksike drejt Azis, duke krijuar skandale. Revista thos se qeveria shqiptare fajsoi EMS, por kompania mohoi duke thënë se nuk ka qenë asnjëre autorizuar për eksportet të tilla. Revista gjermane analizon dhe shndrimin e portit të Durrësit nga port tregtar në port luksos jahtesh. Ajo ngre pikpyetjen nëse kjo zgjedhje i shërbin zhvillimit ekonomik të vendit, teksa thekson se përplasja mes qeverisë shqiptare dhe kompanisë gjermane EMS është shembulli i pasigurisë së investitorëve të huaj në Shqipëri.